research. For me, ke majë edhe një analitet. Dhe rinjë të testë për kumë, dhe rinjë të testë për të ilë. Dhe më thonë, edhe shto kemë shpetu, si të thamë, pra, në stasë gjasë, pa dyshim, se do të vazhdojmë edhe më tukje. Dhe tash, ka shenja, se levizet në këtë dretim, por nuk mund të flasë të nuk jam unë kancelari i Vatikanit, tisha kancelar sigurisht i Kosovës që njohë para Amerikës. Po, së përgjëtëm, pa dyshim. E kemi edhe dy gjëne fundit? Pjosa Osmani. Po ndërlidhëm pak e përmendët kongresin edhe prezentimin e një kongres, që sidomos të njerëzit në Amerikë, po edhe njerëzit në vendet tjera që nuk kam pas rast me po ashtë ka të ndonë në Kosovë, dhe realitetin që është në tutash është një prezentim që ka një njerëz zakonisht madhe, dhe njerëzit që ju ka interesu me ditë pak më shumë detaje që ka të ndonë në Kosovë që të kanë dërcijet. Pikrisht në këtë pëtu me përmend që unë personalisht besoj që vlera me ema dhe prezentimit ju i qëndrën në do vërtetet historike që i përmendëm në aspektin se kush ka lidhje me kishat katolike, dhe dhe kanë qenë shqiptarët ata që i kanë ndërtu, ata që i kanë mbrojt edhe sët është pasuri historike e Kosovës. Keq kuptimet më të mëdha që ekzistojnë tash në shumicën e vendeve të botës janë pikrisht në aspektin që mendojnë shqiptarët janë ata që ku i dhënojnë kishat, ku i djegin, patë këtësirë kemi pasë edhe incidente tila. Pytja ime është, unë jam shumë e vetishme për përpjekjet e kishës katolike, që këtë vërtet historike e dërzimin argumenteve sërbe se gjoja Kosova është djepi tyre, pikë është përshka të kishëve. Pavarësisht zonit juj nuk jeni të gjuhë sa duhet në përbot, edhe këto argumente që jenë shumë të rëndësishme dhe gjithmonë që quen njërë shumë më objektive se sa kur shkën të nështani lideri Kosovës të flasë për këto punë. Fjalla ju një shumë raste kështë me pas shumë ma shumë vje se sa qëfar do ministri i Kosovës me shku, sepse po them prap që quen një si institucion më objektiv. Sa në ndëni që unën institucionet arsimore, si kur AUK-u në këtë rast, me ndihmu që prezentimet e tila, edhe të vërtetat e tila historike, mu dëgju edhe në institucionet tjera arsimore në botë, sepse kur shkruat për Kosovën sërë në Universitetin e Harvardit, apo Tjelit, apo në RIT, ata student, apo ata akademik shkojnë edhe bojnë research, apo kërkime shkencore nga dokumentet që i kanë bibliotekën e tyre. Mirë pa aty për Kosovën, ka shumë pare nga ato që egzisto një e dim kush i ka shkru. Aty nuk jeni jo. Qysh mundemi të sjellim juve këtë prezentim t'juin sa ma shumë në përbot në njërë që ta kuptojnë lidhjen e shqiptarëve me kishat edhe rolin që e ka njërë shqiptarë në thëmë kështë prezentimin e fesë katolike dhe në rojtës fesë katolike. Dhe shërë të falenderoj jo vetëm në pyti, po në të shabë i përgjegjen t'uajt, dhe po të isha profesor, në sjellim dhe a do të kalla që përmi të nërëzë që ke koptuar e të përna? Shqiptare për sëmë e të përna. E atë në përshqin që diçka se ka e dhe më thënë, nuk e mirë që jeni në këtë kategorit më ndimi, dhe da e shumë që kam e ju, dhe më betë më dëshëroj shkurtimisht të përgjizë, e vërdet e është se neve nuk me i dhe të rasti për mas media. Ka patër zërat jam me vigjerus për kështërimin Balkanus e Nevropë, për kodin e kishës katolike, juridike, ka patër zërat së duhet jam rektor pasë rrëtës, me qenë së rrëtën u lirume, të ashtë të mërë, për të nuk e në ashtë, sepse jem endë prapa me mentalitet, dhe në shikojmë, o, dhe për shemë të nëshonit për nështë prit, dhe këtë kanë të katolike, për ne. Por është një mentalitet që duhet të zbukte, përse duhet të ndryshohë. Po të ishin në universitet, këto të do t'ishtë qasë dhe të kishtë një, sigurisht se do t'ishtë një rast të bëhatë në tjetër, në thoi se do t'i një propagandë, ose e vërtet të drapo në përbohë. E dy të dëshëtet e rrëtë atisarit, të i dini pjone atisarit, se si ka dërur me ashtë zemëgjërsi, kishave, ortodoksat, gjitha saj, se që është djetë, është djetë i ty një u ka dhënë një zonë, edhe një teritor ekstraterritorial, pe krishtë që është Vatikani në Romë. Pra ne, kërë këmë lecu për pushtetutën e Kosovës, që më ne këmë lecu dhe këmë bërë një, po të tashtë një fjallore një politikë, një peticion, se di se shenjë, po të në temi relacion, është, se peticion është ashtë. Dhe ne ka shkodirë në komët e bashkuara,
që të kenë vëmendit të ngritë të lija shenjtë kombët e bashkume të qeshtin e manastirëve dhe kishën ortodoxe që nuk janë të tyre. Historikisht, si që kam folo, pa dyshim se kanë origjinën e krishten katolike. Parë dhe pa, ta i ka përvecuar se ka përndërtuar se rindërtuar se komplet i ka rindërtuar. Andaj kemi dyshuar të kemi gjithmonë qasin e për kishat e ty. Nuk mund të mohoj kisha ortodoxe sërbe, mos bëhen gjëmime për shembull manastirin e Graçanicës. Pra gjithë e kena pa dhe e qështë e ka shkuar shumë për para, edhe në Vatikan, edhe mendoj se këtu është pa drejt që është donë aqë prioritet kisha ortodoxe, nësa pasive tjere ka dhe nashtore. I që në në tremë të rezikum në Svejtë, ajo, në shumë e kjarë, ajo, por aty në ka do një privilegje, vetëm Vatikoni që ka marrë për Romën, ajo nuk këto një prioritet të tjirë, të më tonë të kisha, ekstraterriale, zonën ekstraterriale. Edhe në fund këtë ishte të them, ne mundohemi edhe me tërqena jo se që kom studiur në Paris, kam qenë në Austri, në Gjetë, Zagreb, në Ameriku, të ushë, që të hapësha të ke i këtë në qëtë ditë sërbe. Pra, që të duhet se është kërë ka historike sërbe, Shqiptarë, a Shqipërmeni, që ka oma keqja, historie e kodë Shqiptarë që është botu në tre volume, e dini se rëtë ishë katolike vësë sa përmeni, por ju e dini se tre javë dhe së e pjallë në 12 qëfë dhe sërbe, e diri një kongres në Berlinit, që tërë ka qenë frygë, ka qenë agrikultorit, të ndonë buqë, tisha katolike, vetëm ka qenë institucionet dhe dritë, e arsimit, e shkencës, e politikës, e gjithë e ka patër. Pra, diri se në shkuat i volumit trash, aqës për tish katolike, qëfar ka bërë për polën që pa, nuk do të përton, nuk do të përtoj e vërteta në polën. Pra, të rojmë dhe të prejtë mi shumë për ju shtrimë që një dhe të rejtë. Ju të shqipin të vërtetën pavarësisht qëfar të mundin, pavarësisht qëfar të taj e sraj. Ju të gjëmonin e për arkivat të ndryshme, për një arkiv që janë shtipin. Në që nuk mund, kurse si të kallohet, dhukje vënsht i Vatikanit. Aty është dy katë në më tokë dhe ka diametrë në 5 km. Dy katë në më tokë. Pas të rejtë kanë pakër në planin, pa aty është historia Shqiptarë, ju besoj se edhe lexoni prej tjerëve autorëve që kanë filluar të kuptojnë se kisha katolike, po, është ajo që ka marrë qenë Shqiptarë. Fate, nëse hekni klerin katolik, hekni kishin katolike, na shteshim, jemi nga kuriq, s'kemi kur parë, të thonë përshtu, s'kemi bagash kulturës, historisë, dhe. Pra, pavarësisht se unë e jemi prej tasjanë. Ju, sigurisht se në përfëndimit e tila, do të vini dhe së mos gjeneratat e tira që nuk janë të kapërë.